Përshëndetje edhe njëherë tjetër Arben. Atëherë jemi në fshatin e vjetër në komunën e Ferizajt. Ky fshat Arben, nga fillimi i rrugës ku hyn në këtë fshat e ka instalimin të ndriçimit publik në mënyrë të mirë, sigurisht po ashtu edhe me instalimin e energjisë elektrike, qëndrojnë shumë mirë këta banorë. Mirë po ka një vit që kur këta banorë kanë parë që instalimi me ndriçimin vetëse është bërë mirë, po gjatë këtij viti nuk janë lëshuar dritat për asnjë moment të vetëm, edhe pse si na dimrit një vend i rrafshët dhe me plot fusha qenë tendacak si kur çdo herë tjetër nga mungesë të ndriçimit, po i rrezikojnë sigurisht edhe fëmijët, të cilët tashmë vetëse udhtojnë nga kjo rrugë për në shkollë. Për të folur më pak në detaj, unë pranë meje kam zotrin Gjevdet Tërstena, banori kësaj pjese, mund të afrosh edhe pak të lutëm. Faleminderit që ke drejtuar ankesën tek televizioni unë. A mundesh më na tregu që sa vite, që sa kohë më saktësisht ky ndriçim është i instaluar dhe nuk po punon? Mirëmëngjes, quhem Gjevdet Tërstena nga fshati i vjetër. Ky ndriçim është që një vetë, është, a më kejnë në regull janë, a më dritat nuk kina ndryqim, heqë publik, terë, borgë, në dhanë qatë po tutën, thëmija, krejtë, ka po vinë natën, kejtë në për terë, pi qenëve në dacak, pi kejtë që shë. So shtëpi i posedon këtë fshat në përgjësi, a din, le themi pasi që i gjithë fshati me sa po është i madhë, edhe nuk ka ndryqim publik. Këtë fshat ka afër 300 shpi ka. 300 shpika. Për këtë qështja i një drejtu, ndoshta në komunë për me i pyte dhe pse është bojnë salimi dhe nuk ka ndryqim, apo ju si banor? Ja, unë nuk jem ndryqim, unë si banori t'i fshatës që më ndryqim, heç kërkon, ama na qëtë probleme kina, që s'po kina ndryqim publik, ketë jenë regull me rrim me ketë, ama ndryqimi s'po në shuhet. Atëherë, Arben, unë përmendoj që është e qartë edhe nga banorët ky problem. Ne gjithsesi që kemi me provu me folë me komunën apo kushdo që është në kompetencat e kësaj çështje dhe gjithsesi do i ofrojmë një përgjigje edhe banorëve të fshatit të vjetër këtu në Ferizaj dhe për të gjithë shikuesit. Arben, në qovë se nuk e di shka tjetër me bisedu me banorin, unë linjen po e kalejt e këti në studio dhe po ju lëmë pak pami nga këtë fshati bukur në Ferizaj. Falenderit, Vali.